Pogradeci shuhet për mikpritjen dhe kujdesin e treguar ndaj turistit. Në qytetin ku natyra ka bërë mrekulli, ne duam t'ju njohim me një strukturë hotelerie që mund t'ju ofrojë një tjetër shije pushimesh. Tani ju ftoj të njiheni me një strukturë hotelerie prestigjioze në qytetin e Pogradecit, Hymeti Palas, emërtimi të cilit vjen nga mikpritja që do të ndjeni sapo të mbërrini në këtë strukturë hotelerie, ku familja e madhe Hymeti ju pret këtu dhe mbi të gjitha ju jep shije e vërtet të pushimeve në qytetin e Pogradecit. Për ta njohur të gjithë strukturën, ju ftoj të qëndroni me ne dhe ta shijojmë së bashku. Falinderit që na mirëprite në Hymeti Palas. Kënaqësia është e gjitha jona. Do doja t'i shpjegonim shikuesve tan emërtimin Hymeti Palas. Atëherë Hymeti Palas është vjen si emri i atyre që e krijuan. Është një familje e tërë e cila e menaxhon dhe kujdeset për mbarvajtjen e fundeve këtu të hotelit. Hymeti Palas lindi si një ide që Pogradecit i duhet një strukturë akomoduese elitare. Pasi është një qytet që ofron shumë qetësi, buturi natyrore të tilla dhe duhet t'ja mundësojmë çdo lloj kategorie turisti këtë mundësi që ta preti. Në fakt, Hymeti Palas ofron një standard të ri të hotelerisë në Pogradec, në qytetin e Pogradecit, është vërtet një strukturë akomoduese elitare dhe këtë e ndeshin dhe e kuptojnë shumë mirë ata që janë pushues dhe turistë të këtij hoteli. Koncepti që ju doni të sillni përpos si një strukturë elitare. Atëherë donim të mundsonim turistit të gjitha facilitetet brenda një vendi, duke nisur qendra bari, qendra restoranti, të tipologjitë ndryshme të dhomave që mund gjeni në katet e hotelit. Duam që t'i mundësojmë një shërbim dhe një akomodim që të ndihet si në shtëpi. Nuk duam që një person pasi të hitit të thotë me plot duajnë që atje unë ndjem si në shtëpinë tonë. E kemi hasur shpesh që klientët sa herë që i largohen thonë që do vinë përsëri dhe ndodh shpesh që neve tani kemi një kategori klientës që thjesht i mikpresim dhe din kush jemi, din çfarë i ofrojmë dhe ndelin gjithmonë të kënaqur. Vite që kjo struktura akomoduese pre turist edhe i largon ata si miq në momentin që zgjedhin të rikthehen sërish. Besoj se keni punuar patjetër që ky impakt vit pas viti gjithmonë të rritet, miq të bëhen pjesë juaja dhe besoj se ka ndryshuar edhe struktura. Është një rrugëtim 5-6 vjeçar. Hymeti Palas lindi erëgjasisht në 17 shtator të 2016-s. Dhe që atëherë menaxherët, stafi janë kujdesur që të bëjnë bashkë elegancën, akomodimin luksoz, si dhe shërbimin elitar. Të treja këto principe kanë bërë që turistët të vinë, të ndihen mirë, të ikin shumë të kënaqur dhe të na vinë të na vizitojnë sërish. Dhe për ta kuptuar se cili është pikësynimi i kësaj strukture për të ardhmen, cili është vizioni? Atëherë vizioni është pak larg pamës, le të themi, dhe nuk dim pak me modesti, duam që Hymeti Palas të krijohet një brand të veti në territorin e Shqipërisë minimalisht. Ne u urojmë më të mirën, me çfarë shohim, do të ishte e fat vërtet për turistët shqiptarë dhe ata huaj që ta njihnin Hymeti Palas si një brand hotelerie në të gjithë Shqipërinë. Dhe pse jo, le të themi edhe më tej. Vazhdojmë ta njohim strukturën së bashku.
një hotel urban si Hymetis Palace. Ka për synim të shërbej edhe udhëtimeve tuaja që kanë për qëllim biznesin. Me shumë përkujdesje, kjo strukturë hotelerie ju ofron të gjitha elementet e nevojshëm që t'ju përmbushin udhëtimin tuaj të punës, si dhe ofron facilitete si askund tjetër. Kjo është sala e konferencave në Hymetis Palace, një salë konferencash që shërben për të pritur të gjithë ata që duan të zhvillojnë një takim biznesi, apo kanë ardhur në Shqipëri pikërisht për të bërë konsulta të ndryshme. Është një salë e cila vazhdon të jetë në stilin neoklasik dhe ka hijeshin që ka gjithë struktura e hotelerisë, e gjithashtu zotëron të gjitha facilitetet e cilat janë të nevojshme për të patur një mbledhje, një takim, një konsult, edhe me ata që kanë ardhur, kanë udhëtuar nga jashtë Shqipërisë dhe duan që ta zhvillojnë konferencën në disa gjuhë. Të gjitha këto facilitete janë krijuar posaçërisht për gjithë ata turistë që udhëtojnë drejt Pogradecit për biznes dhe në Hymetis Palace duket sikur kanë menduar për të gjitha. Suita presidenciale. Por, këtu ndodhim tek suita presidenciale e hotelit. Ka të gjitha kushtet që kërkon një suitë presidenciale. Kemi hapësirën e bollshme, jemi rooftop, ofron në gjatë druri, sinema e gjitha, dy televizor, si që shikoni edhe pjesën e jacuzzit. Të gjithë suitat në hotelin ton janë të pajisura me hidromasazh dhe sauna, gjë që mundëson shlodhje dhe relax për gjithë ata që ju zgjedhin. Po, dhe minimizon kërkesën për spa. Nuk ka pse të kemi një spa ku të gjithë ndeshen me njëri tjetrin në ato korridoret e holla, por tushet kërkon e gjën në dhomë. Kjo suitë presidenciale është një e tillë që mund të rezervohet, por besoj se ka dhe opsionet e tjera kategori që mund t'i ofrohen turistit. Atë standardet jonë fillon me dhomat double deluxe, që janë dhomat për çift, me hapësira shumë të bollshme, me kushte shumë të mira. Kanë të gjitha pamje të qytetit, të malit, edhe si dhe të liçenit të ohrit. Mundësojnë kushte të përshtatshme si për të rinj, si për të vjetër, janë të gjithë krevatet janë të formatit king size siç i kërkon një standard i tillë. Pastaj kalojmë te suitat normale, që janë akoma me hapësira më të bollshme, të gjithë suitat siç e thashë më parë kanë hidromasazh, sauna, home cinema, oxhak, të gjitha në dhomë, gjë që e bën ta pretësh Hymetin Palace jo thjesht sezonin e verës, por gjatë gjithë periudhës vitit, edhe në dimër edhe në vjeshtë. Le të themi që kjo suitë presidenciale është tregues i shijes dhe elegancës që ju keni zgjedhur për ta ofruar në këtë strukturë hotelerie. Ngjyrat janë vërtet shumë të ngrohta dhe ka klas në çdo detaj që ju keni zgjedhur, qoftë në ndriçim apo qoftë në interior design. Përveç pjesës që arkitektët janë kujdesur deri në detaj, edhe të personat të cilët e bën të mundur Hymetin Palace kanë par çdo detaj, janë munduar të sjellin atë vizionin e tyre. Hoteli është i formatit neoklasik, gjë që bën që asnjëherë mos të hiqi e bukura, por thjesht të ti zhvillohet më shumë. Në vetvete, ajo që ju keni sjell është le të themi një vepër arti e pakohë dhe kjo mund të shijohet duke ju zgjedhur dhe duke pushuar tek ju. Kategoritë e tjera të dhomave besoj se janë të përshtatshme edhe për vizitorët që vinë me familjen e tyre. Po, patjetër. Përveç në suitat mund të akomodohen shumë mirë një çift, por edhe nëse janë familje për 3 ose 4 persona, ato ju mundsojnë një akomodim të tillë. Janë dhomat standarde për 3 persona, janë dhomat standarde për 4 persona, por zakonisht koncepti i hotelit është që punoj për çifte dhe për familjar. Dhe për biznese, që që mundëson të si dhe ratim vetjake të çdo personi që mund të kërkoj. Pikërisht, kjo struktur në akomodim, unë jam e sigur që ka marrë shumë vlerësime nga familjet, çiftet, të rinj që kanë pushuar, por edhe turistët e huaj. Ju keni vlerësim shumë të mirë në booking.
Përveç se në Butrin qëllërsimi është 9.6, 9.7, nuk bie asnjëherë më poshtë, vetëm rritet. Janë marrë disa çmime ndërkombëtare si vendi i parë dhe tentojmë të marrim edhe disa të tjera në kompeticionet që do vinë. E gjithë kjo me punë dhe përkushtim. Mirë, unë të falenderoj, unë po vazhdoj dhe po e shijoj çfarë ofron Hymeti Palas si deri tani. Faleminderit, jam shumë e surprizuar. Qëndroni me ne. Shihet marrin ngjyrime të magjishme në kuzhinën e Hymetis Palas. Nëse doni vërtet të surprizoni miqtë në udhëtimin tuaj të radhës, duhet patjetër të shijoni rakit nga Hymetis Farm. Rakit e frymëzuara nga ajo që ka falur natyrë, si ajo e manit, e qershisë, shegës, bajames e portokallit, janë shembulli më i miri për kushtimit të familjes Hymeti. E ndërsa gatimet janë ato që ju bëjnë të përqafoni traditën, tava e Koranit e gatuar si askund tjetër është një melodi shijimi. Pjatat e tjera janë ato që i qëndrojnë besnike kuzhinës të trashëguar në vite, por të sjella me përsosmërinë në kohërat moderne. Lekrori në saç, sallata e pyllit si dhe djathërat e reçelërat e fermës janë vetëm pakës nga mozaiku i pasur i pjatave të ofruara në këtë destinacion. Në Hymetis Palas, ju do të mund t'i buzëqesh një verës duke shijuar koktejlet plot ngjyra dhe shërbimin profesional, e teksa prisni mbrëmjen e freskët të këtij qyteti për të ndjerë si duhet atmosferën e stinës së verës në Pogradec. Një ditë pushimi në Hymetis Palas, një ditë e tërë e kaluar këtu për të shijuar akomodimin, atë çka ofrohet në kulinari e gjithashtu eksperiencën e hotelerisë e cila është e veçantë dhe e rrallë për qytetin e Pogradecit. Ka qenë një ditë shumë e bukur, unë kam mësuar shumë për mënyrën se si një hotel mund të kthehet në shtëpinë e turistit dhe pushuesit. Dhe këtë në Hymetis Palas e kanë bërë më së miri. Nga vetë emërtimi i këtij hoteli, një emërtim i cili lidhet ngushtë me mikpritje në shtëpinë e familjes Hymeti, ditë them që sot të gjithë turistët dhe pushuesit janë miqtë të këtij destinacioni. Sepse pikërisht ky hotel është një destinacion më vete që ju fton drejt Pogradecit në 12 muaj të vitit. Gëzuar dhe e janë në Pogradec, e janë në Hymetis Palas.